Tradhtoi Basha, tradhtoi Alibeaj, tradhtoi Grida Duma, tradhtoi Kaposhi, Djeli i Peqinit. Unë e shikoj ndryshe këtë punë. Unë ja kërkoj popullit se në qoftë se populli do ta shikojë me urrejtje opozitën, armikun e armikut tija, edhe në qoftë se të gjithë ne do bëhemi patronazhista, të vemi pas Ramës, atëherë Rama kë do ketë armik pastaj? Do fillojë Rama të na hajë ne pastaj. O vëllezër, do veni me këtë rrugë që jeni nisur, me tas në dorë të kërkoni supë te bashkia, për një pjatë supë. Prandaj, mos krijoni urrejtje për opozitën. Armiku i armikut tim është miku im. Faleminderit që patë durim që më dëgjuat. Nga unë Artur Rustemi këtu në qendër të Fierit. Lashë Amerikën, lashë çdo gjë, u këtu do rri. Shpresoj që ata që e marrin kthesën kollaj të të kthehen një ditë. Faleminderit.